Para disa ditësh kam bërë një story në Instagram dhe ju kam kërkuar që të më lini disa nga pyetjet tuaja që doni që unë t'i kthej përgjigje dhe tema ka qenë Get to Know Me. Pra kjo video e sotme do të jetë një Q&A, questions and answers. Tararam. Përpara se të fillojmë, nëse nuk keni bërë akoma subscribe, më suportoni duke klikuar butonin poshtë. Edhe fillojmë. Për çfarë jam më shumë thankful? Kjo është shumë e thjeshtë, më shumë thankful jam për familjen dhe për njerëzit e afërt që më rrethojnë. Pyetja tjetër është çfarë shenja horoskopi je? Unë kam menduar gjithë jetën time që kam qenë binjakët dhe një ditë e bukur me diell mora vesh që kjo ka qenë një gënjeshtër dhe unë jam një kasp pra miksim midis binjakut dhe gaforras, sepse ditëlindjen e kam në 21 qershor dhe i bie pikërisht brenda atij 3-4 ditorshit që bëhet shndrimi nga një shenjë në tjetrën. Dhe unë kam me vërtet radat të dyjave. Çfarë gjuhësh flet dhe ku jeton? Unë jetoj në Berlin prej 4 vitesh, para Berlinit kam pasjetuar në Mëni 1 vit e gjysmë. Unë flas anglisht dhe gjermanisht shumë mirë, spanjisht flas mirë, komunikoj pa problem, italisht flas më pak se sa këto të tjerat, kuptoj mirë, por kam probleme në të folur edhe në të shkruar. Na tregon rreth udhëtimit tënd drejt Berlinit, si ke mundur të ikësh e këto. Nuk dua të futem në detaje, sepse dua që të bëj një video tjetër më vonë ku unë tregoj detaje më të hollësishme mbi buxhetin, se sa unë atje shpenzoj, si kam mundur të iki, si kam aplikuar në universitet, si e kam gjetur shtëpinë, gjëra të tilla. Por po them diçka të përgjithshme, mua më kanë financuar prindrit, në fillim kam ikur për një kurs gjuhe 6 muaj, pasi niveli gjermanishtes time në atë kohë ishte B1 edhe për të futur në universitet mua më duhej C1. Pastaj u futa në parauniversitar që ka qenë shumë nga kolegu dhe tani e kanë hequr për Shqipërinë, kështu që ju mund të futeni direkt në universitet nëse keni atë synim. Kam jetuar rreth 1 vit e gjysmë në Mëni, kam kaluar një kohë shumë të mirë, kam shijuar shumë qytetin, por mbas 1 vit e gjysmë u lodha pak nga ajo qetësia e Mëniut edhe kisha nevojë për pak ndryshim edhe për një qytet më të zhurmshëm. Dhe vendosa që të shkoj në Berlin, aplikova në universitet, më pranuan edhe u zhvendosa. Do falja nëse nuk do kisha asgjë për të humbur. Unë mendoj që falja është diçka shumë e bukur dhe mendoj që do falja si të kisha, si të mos kisha asgjë për të humbur. Por nuk do ta falja të njëjtin gabim shumë herë dhe gjithashtu varet sa e rëndë është ajo që një person mua më ka bërë. Ka disa gjëra që unë kam me pikpyetje do t'i falja apo jo. Kujt i ke ngjarë, mamit apo babit? Unë jam një miksimi të dyve në pamjen fizike, ndërsa nga tipi mendoj që i ngjaj pak më shumë babit, pasi ai është më i qetë edhe nuk e vret shumë mendjen për gjërat, është më pak stres, edhe kështu jam edhe unë. Në cilën moshë ke patur crushin tënd të parë? Më duket se ka qenë kur isha rreth 7 vjeç ndoshta, 7-8 vjeç, ka qenë verë edhe ka qenë një shok fëmijërie. Pyetja tjetër është cili është vendi yt i preferuar në Shqipëri dhe pse? Do të them Dërmiu, sepse më pëlqen shumë deti Dërmiut edhe kam kujtime shumë bukura nga ai plazh. Cili është seriali jot i preferuar? Nuk është se kam një serial të preferuar, po do të përmend disa që më kanë pëlqyer, siç janë për shembull Narcos, Casa del Papel, Locked Up, të tre këto janë në spanjisht, edhe I Am a Killer, që është tip dokumentari, janë intervista me serial killers të vërteta. A je introverta apo ekstraverta? Mendoj që jam pak nga të dyja, varet shumë nga humori në të cilin jam në atë moment edhe me kë jam. Nëse jam me shoqëri shumë të ngushtë dhe njerëz që unë i kam shumë për zemër, jam ekstroverta, dhe nëse jam me njerëz që mua nuk më interesojnë shumë edhe nuk kam ndonjë simpati të madhe për ta, atëherë ata mendojnë që unë jam shumë introverte sepse jam shumë indiferente. Shteti që do të vizitosh më shumë? Vendin e parë në listën time të vendeve që unë dua të vizitoj e kam mbajtur dhe vazhdon ta ketë India. Më duket një vend shumë interesant me një kulturë shumë të veçantë dhe doja që ta njihja nga afër. Gjithashtu jam edhe pak e fiksuar me filmat e Bollywoodit, kështu që kjo është një arsye më shumë që unë shkoj aty. Kafsha e preferuar është delfini. Një nga ëndrat e mia më të mëdha është që të notoj me delfin, nuk e di se kur do ta bëj ose ku do ta bëj, por duhet ta bëj. Pyetja tjetër është, a merresh me aktivitete fizike? Varet se për cilën periudhë po pyet. Kur kam qenë e vogël, derisa kam ikur në Gjermani, jam marr rregullisht me aktivitet fizik, kryesisht kam bërë kërcim, por ka pasur edhe periudha që kam bërë notë dhe tenis. Por që u kam vajtur në Gjermani, këto 4-5 vitet e fundit, nuk është se ja kam mbarur shumë aktivitetit fizik. Tani në karantinë po filloj prap, përpiqem që çdo ditë bëj çik ushtrime në shtëpi që ta mbaj çik trupin. Vazhdoj me pyetjen e radhës. Cila është frika jote më e madhe? Mendoj që ka dy gjëra që më friksojnë më shumë dhe e para është vetmia.
Edhe e dyta është që kur t'jem në prag të vdekjes, të pendohem për gjëra që kam dashur t'i bëj dhe nuk i kam bërë gjatë jetës time. Prandaj edhe unë shumë shpesh ec me idenë që nëse unë dua të bëj diçka, thjesht e bëj edhe pasojë ti mendoj më vonë. Pyetja tjetër është çfarë të acaron më shumë. Ka shumë gjëra që mund më acarojnë nga pak, por dy nga gjërat që më acarojnë më shumë janë një, njerëzit më ndjen mbyllur, pra kur debatoj me njerëz që nuk nxën, dhe dyta njerëzit që nuk shikojnë punën e tyre, po merren me thashetheme dhe me punët e tjerëve. Cili është libri preferuar dhe cili libër po lexon tani? Po nis me këtë të dytën, tani jam në një maraton Harry Potteri dhe jam duke lexuar dyshin, Dhomën e Sekreteve. Ndërsa për librin e preferuar nuk është se kam një që mund të them vetëm ky, ka pasur shumë që më kanë pëlqyer dhe disa prej tyre janë Hija e Erës e Carlos Ruiz Zafón, që më ka lënë shumë bresa, edhe komplet trilogjia. Një libër tjetër që e kam lexuar së fundmi dhe më ka pëlqyer shumë ka qenë Inside the Minds of Psycho Killers and Psychopaths, që është një libër thriller psikologjik dhe krim i vërtet. Libri i tretë që dua të përmend është Gypsy Boy, është autobiografi e një djali në një komunitet rom, shumë interesant për të lexuar. Gjëja që më ka pëlqyer më shumë te ky libër është që më ka trishtuar, po sa më ka bërë për të qeshur. Domethënë janë dy gjëra që i ka ndërthurur bashkë kaq bukur autori dhe që nuk shkojnë me njëra tjetrën. Pyetja e radhës është a ke ndonjë dëshirë të çuditshme? Për këtë më duhet të mendosha pak, edhe mendoj që kam një dëshirë të çuditshme dhe nuk e di nëse jam unë vetëm që e kam apo e kanë shumë të tjerë. Por gjithmonë kam dashur që të ngec në një ishull të pabanuar edhe të përpiqem që të mbijetoj, por mos jam vetëm, të jem me dikë tjetër. Kam parë shumë nga ato filma, nëse duket. Dikush më ka pyetur personalitet apo pamje. Këtu varet shumë se çfarë interesash kam unë te një person i caktuar. Nëse kam vetëm interesa shoqërore, atëherë pamja nuk ka fare rëndësi. Nëse kam interes për diçka më shumë, atëherë pamja sigurisht që është e rëndësishme. Pamja fizike është ajo që të tërheq në fillim, edhe nëse unë nuk ndjej tërheqje fizike, nuk kam interes për të vazhduar të njohur një person. Por sigurisht që edhe sikur ai person të jetë më i bukur në gjithë botën, nëse nuk ka tru, nuk është i zgjuar, nuk do më tërhiqte. Kështu që të dyja duhet të jenë kështu. Pyetja e fundit që do t'i përgjigjem sot është a ke bërë ndonjëherë gjëra që nuk mendoje që do t'i bëje? Po, sigurisht që kam bërë. Një nga këto ka qenë që të hap një kanal në YouTube. Por është në fakt një pyetje shumë interesante për mua, sepse unë jam një person që përpiqem që ta shtyj veten time, që të dal nga zona ime e komfortit dhe të bëj gjëra që unë mendoja që nuk do t'i bëja ose që i kam siklet për të bërë. Një nga këto gjëra ka qenë për shembull që të udhtoja vetëm. Gjithmonë kam pasur pak frikë dhe siklet, dhe thoya që nuk kam për ta bërë dot. Por verën e kaluar udhtova vetëm për 1 muaj e gjysmë, ka qenë periudha më e gjatë që kam udhtuar vetëm dhe tani nuk e shikoj më maj siklet apo frikë. Pra nëse keni sado pak kuriozitet apo dëshirë për të provuar diçka që del jashtë asaj zonës tuaj të komfortit, do ju sugjeroja shumë që ta bëni, pasi kjo ju zhvillon shumë në personalitet edhe ju formon në një formë që nuk do të formoheshin nëse nuk do t'i bëni këto gjëra. Me këtë pyetje dua që ta mbyll këtë video dhe shpresoj që të më keni njohur pak më mirë. Bashkë do të shihemi në videon e radhës shumë shpejt. Mirupafshim!